vet, her nuk më flet, her ma ikën, her ma pre. Ma thuaj ti se unë se di, kështu me ndonë se më dashuron. Her ma qesh, her ma qërton, her vrapon e her haron. Ma thuaj ti se unë se di, mos ndoshta val, kjo e ka emrin dashuri. Stroket vesh me gjua në zemrës fle, dhe shqetësime ajo nuk pre. Zemra të parën her ku një stroket vesh me gjua në zemrës fle, dhe shqetësime nuk pre. Jema Divohova në pjesën e parë të Kyshe Don Shoshnia, artiste shqiptare e festivaleve shqiptare, por dhe muzikës populore, prej 55 vitesh në skenë më aktive së kur. Ja, falimderit. Sot do të kemi një Kyshe Don Shoshnia me Irmën shumë të bukur. Ka ardhur ekskluzivisht për herë të parë del në ekran, por edhe do ta shoqëroj sot Irmën në piano dhe në disa kujtime. Nipi Irmës, djalë i vllajt Teodor Divohova nga Gjermania. Hey, Atori! Wow, Niki qenë ka 2 metra. Si e Tori, mirë se erdhe. Wow, këtë një sekund. Irma, do më nipe dhe hala. Wow, mirë se erdhe, si e? Mirë se erdhe, shumë mirë, shumë mirë. Si shkoj rruga? Shumë kyshëm. Ja, vlen halat bjeshtë, ha? Ja, vlen. I leja 2 ditë punë në Gjermani. Ashtu është. Dori nuk ka profesion muzikën, do më dhënë e ka pasion, për sot ka vendosë që ta shëqërë halën në dy këngë shumë të bukra. E para është Moje Buka Arbri, dhe pasaj do shtrohemi bisedës mirë e mirë. Jemi gati, Dori? Gati. Pjanë është për ty dhe Irma, s'ken është për ty. Pa tjede, falim dhe. Hajde, këshme. Si zjo në gjithë
me shoka në breke mi dar sa kemi marrë kadet i par o më je bukur Shqipëri shikoj nga la menoj për ty o më je bukur Shqipëri. Bravo Tori! Kriqi halo! Faleminderit. Sa e emocion një bukur, për herë të parë, halla me nipin në skenë. Dhe tani, me këngën, se Irma ja bërë këngën gocave, po akoma s'ja ka bërë cunave, kush ka vajza botën ka, ulemi të tavolina. Kalli me herë, pas dhe. O, mirë se na erdhe Irma një pohova. Po, mirë se u gjeta. Mirë se erdhe, mirë se erdhe. Dhe në kanë tënd është miku yt i ngushtë dhe një nga artistat më të mirë shqiptar të parë vitëm 90 dhe vazhdon akoma atje, Kozma Dushi. Mirë se erdhe Komi. Mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Erdiona Roshiti, tekst skruese, kompozitore, i ke të gjitha dhe një mikesh prej disa vitesh me Irma. Do na zbulosh to se çfarë ka lidhur me Irma? Me shumë, me shumë kënaqësi. Mirë se na erdhe. Mirë se u gjeta. Sa e mori vesh që do vjen te Irma, erdhi Gerta Çirsi. Hajde Gerta. Mua më pëlqen shumë Irma, thënë të drejtën, jo vetëm nga ana e muzikës që na ka dhuruar perla muzikën shqiptare, por mund të jetë një influencer e denjë. Por veshje. Ka influencuar tregun shqiptar për veshjet, për kombinimet, është e papar Irma. Irma shumë kurioz çfarë lidh Pamelën me Irmën. Po. Pamela vjen nga një date shumë dhe përballja shumë e rëndësishme javës së kaluar me Mateo. Dhe do të ka ardhur po. Po edhe mua dashuria e madhe për muzikën që Irma ka. Dhe jo vetëm dhe modeli flokëve pak ashtu. Edhe po ti, do të jemi të kombinuar ambdua me ngjyra. Ndërsa Mateo ka vendosur që ku të jetë Pamela dhe Mateo. U ka marrë në vetë këtar për dalë. Po vazhdo ti. E ka përdojnë dikur. Irma, që ndërë tani tek ti. Dhe për dashurin të ndë artistike, të ndërë tjetë me Komin. Po. Shënë ju të dy miqë, ka shumë. Me Irma Lipovën, përvec se është një kolege e hershme, dhe një shoqe shumë e mirë, dhe me një vokal brillant, Irma të përcjell emocion dhe kur del dhe kur këndon në skenë, zëri i saj dhe trajton këngën me gjunë e një profesionisti. Edhe në Instagram, kur dilni kështu bashkë. Po. Keni postu një video para sa ditës juve, nuk e dita më dhe. Fantastike. Irma, e kam shoqe shumë të mirë, e dua shumë. I dëgjoj. Sa fort e do ti, Irma? I dëgjoj këshillat e saj. Hajde një sa fort e do. Pa fund. Mos pyet tash nga 1 deri në 100. Pa fund e do ai. Nga 1 deri në 100 më do 1000. 1000. Po. Duaj ja Kozmait për këtë gjë. Sepse Irma, i jam dakord, sepse Irma e meriton, është kolega shumë e mirë. Shikoj, ka gjithë mirë Kozmait. Domethënë ky pranon humorin, e kupton? Dhe unë shpesh bëj humor. Mistres Berati më. Patjetër, domethënë unë shpesh bëj humor dhe personat që pranojnë dhe kuptojnë, mirë kuptojnë humorin, domethënë dhe Komi e ka, është shumë i hapur në këtë pikë. Edhe pse ky më çon mua kështu thikera lule. Të çon lule këtë të gjizin. Sigur. E vjen dashur edhe që fat ju Irma është ikona e muzikës shqiptare. Po, ju keni punuar dhe në Strat bashkë, keni qenë në festivalit e viteve para 90-s. Unë Irmën e kam njohur në festival. Po, njësoj keni qenë apo? Ja, do të them unë, unë Irmën e kam njohur në udhën e këngës në festivalet e këngës të radhë televizionit shqiptar. Po. Dhe Irma ka ardhur, dhe më thënë, besoj unë në 76 në fillova për e të parë festivali 15 dhe në basë 2 vitesh, erdi Irma Lipovova në festival me këngën e parë, mos ka boj, ka qenë 17-18 vjeqe, në diçka e tiju. Si ka qenë në? Shumë e mirë. Shumë e mirë, ja? Dhe... Po, kur isha shumë e mirë, kohë në qësë pëshikoj që atërë. Ja, ku të të shumë e mirë. Që ka, unë e shumë, i fërsa, i fërsa, në vitë atjerë, i fërsa Irma Lipovës. Po, Irma, pëse të martuam bashkë?
Kemi kaluar shumë mirë. Muzika është një gjë që të lidh më tepër jashtë masës se sa që mendon, sidomos kur është dhe nana klironomike, ma jo, do të thënë, dinamiteti i muzikës, në volumi, ajo... Pa, dhe t'ka përgëdhe qik hapa, pa, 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 nuk i tjetë, dhe më si, pra, bim dhe shokolata, e gjërat më të mirë, i thonë se babi... Muzika, po qatë ka dhërë? A është i qikë shu, ma e ambën me ty? Kemi të rashgu talentë, më dhe. Dikjoj për një atë shatë dhe ambën? A është ma e ambën, ose... Halo ka qenë gjithmonë e ëmbël. E ëmbël, a? E ëmbël si baklava, ja. Unë shoh Elionën që është gati për të folur, gati për sulm. Po, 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 po. Edhe jo për sulm, ja. Okej, okej. Për sulm pozitiv i keni lidh telat ju të dyja. Irma, kur i keni lidh në tela? Se nuk e di, po ko. Ne kemi të dyja vesh absolut dhe kjo është një gjë që na ka lidhur. Po, ajo që na i lidh më shumë telat janë ato temat sociale që neve na bashkojnë, sidomos kur ndodh ndonjë fenomen, ka ndonjë fenomen. Edhe Irma kështu shikon ndonjë fenomen dhe merr telefon, do ta bëjmë edhe këtë apo nuk e di, kemi të njëjtën ëndje si shije për muzikën, kështu që shkruan, edhe na shkruan tekste, shkruan muzikë, gjithashtu unë shkruaj tekste, shkruaj muzikë. Shpesh herë bëjmë kështu, bëjmë duete me vija melodike, i them kaloti poshtë unë lart, domethënë dhe pa shumë në ajër merrem me vesh, domethënë Mori ke duete. Leila, kur e mori vesh do vinte dhe Kozmaj tha, o, tha unë i di këngën, e jashtë akujem. Tani, me qënë se jeni këtu dhe për vokal një jasë nuk dysho që ju e keni dhe akapela, do mund të këndojmë shumë në tavolin edhe me Tyrma, edhe me Kozmaj, edhe me Gocat. Eja, o shokun, të kemi pritur, ti qke që rrimë një, ka që i mërzitur. Êshtë një vajzë, që e dua shumë, e ku ka më bukur, por largo e ca afro e muna, os qënë ka vajzë për flutur, sot trap nga tora ime, se mori zambakun. Lot me ty o komi, se ta di me rakun, ajo ma prishin gjumin, zgjojën drafte mija, e mos që ndaj o djalo, së të lodhjo dashuria, se të rënda fili, jo nuk i qe, jo nuk i qe lullet, gjitha lullet me një herë. Ashtu dhe pema e dashuris, të lullet zoja do një prave. Daj edhe për sëri, ty të kërkova, kur dole në balkon, sa fluturova. Me mua në një sol, erdhe ule, unë të këndoja kanë, ti blidhje lule, ti blidhje lule, e qele buzën si të rënda fil, me syne kartër shkrepe një vil, mirë më thamë shokë. Super! Si yllje lartë që ndryqonë. Jemi shumë mirë! O, ti ke parë fillin dokë dhe ti se pe hisë, komi, po, rrëta është i hiku ajo. Të gjithë më betat i pas të lëpër po për ju, ha? Po, rriti, o, komi, i kështë bënë rinjën tënde këta, mos i hiu, po, jetë tani. Ke shumë të drejtë. Pas ke pritë për 30 vjetë, apur, 30 vjetë. Me gjitha të e ka një shoqë shumë më mirë. Se ka qitë kjo bisetë, po më linë pyetja. A ke ndo një peng mjetë? Peng? Shikova. Pengu në para thashën. Pengu dy tësh, pengu dy tësh, kja. Sigerisht, jo se s'ka qenë, më ka ngeru pengë kjo, nuk këndova një këngë të pukur me këtë kolege, me këtë ikonë, një duet. O jërë, Pamela, sa kanë që presin, gjojësi se Pamela kishtë me mërëjatë ma. Pra, 5 vite ka djerë të Irmës, e pret Irma Kozmajnë për bashkëpunim, apo Kozmaj Irmës? Cili? Ne të dy e presin njëri tjetë. Po, Irma Kozmajnë, e më kanë të shkojnë shumë bukur. Ore, vë jo dollë është një duke prit njëri tjetë, që për i zdi që?
të sqarojmë pak, e gjitha kjo është në kontekstin e shakat. Është në kontekstin e një shakat, se komi mi pranon mua shakat, po duhet kuptoj dhe njërë. Irma, këto bërë, do me thënë, do me gati e në shkru, një duhet. Të shkruti është shumë i zjuar dhe e kupton që... Do me thënë, juve nuk e doni një duhet. Një duhet e duam. Po, lina, po do sa. Të takon të të bëshim pa. E dikse kora nuk ka rëndësi për Irman që thomë kemi vite që presim. Me kemi para Irman me minifunde, me ngjyra, me flok të kuqe, me floka qurela dhe pra peshon në top form dhe gatshën për të nxjerrë neve të gjitha në pension. Si pritja për Irman. Ta përqafojnë gjithë sloganin tim të plakemi bukur. Para punës Irma është shumë aktive. Pa tjetar. Unë njerë në dy dite shikoj në majtë avionit, nga një shtetë në shtetë tjetër. Edhe në Dasma është prenotuar, konkurencën për gjithë. Besoj se kjo është ai Chelsea i bukurisë. Po të kishën qenë në rrjetet sociale, në kohën tuaj, portalet, kush do bënte më shumë nami, se ne nuk e kemi luksin i privatësisë, sepse na dalin palarat në shesh, nuk e di për ju, brezi juaj të kishtë për më nami, apo brezi jonë? Unë me gjithë, do më thonë, unë komi për shumë dhe shorë personal shumë interesant, dhe nuk e di, do më thonë, gjithë do kishtë bërë. Komi të kishtë për nami, dhe më thonë, edhe sot, me dashori, edhe sot është interesant në rrjetet sociale. Dryshe komplet, kjo që nga tavolina dashurisë. Po, dashuri të hershme, artistike, profesionale të gjitha. Nuk e dirë që komi ishtë ka që në miqësis. E miqësis. Okej, po dashuria ndë dashuri. O vëndi im, është një nga këngët e tjera Irma, që ti do të këndosh bashkë me nipin tënë, dhe të punuar me kompozitor shumë të mëdhej, Aleksandër Lalo. E mërë të tjerë? Adim Krajka. Krajka, Flamurshehu. Flamurshehu, do me thëmë... Një duhet të kite për gjitha emra të mëdhej. Aleksandër Peqi. Irma ka këndur me shumë kompozitor. Ma ki Brodanin. Dhe tashmë, plejadës këture kompozitorve është tuar edhe Erjona Rositi. Ta! Po punoni bashkë. Me shumë, po, para kur ishte Magjikja, ta njërë në fundit, ne morëm pjesë të dyja me një këngë e Jona. Unë kësha për të muzikën dhe tekstin. Sa po, jemi duke punuar një këngë të re, po prapë me Irma. A ku ju punon mendja juve? Po, a përqen shumë, Erjona, sepse mban linjën e melodisë. Dhe me thënë, melodia për mua është shpirti i këngës, si kurse dhe teksti. Dhe të dyja këto, dhe me thënë, cilësi, prandaj dhe do të abashtë. Dhe ne me zito i presim të këngë. Falenderit. Kena është për ty, Irma, dhe për Nipin. Dori? Bravo. Oh,
Do ogi gota në penxere. Hajde. Do shkema atis, do futemi pak në shpitani. Hajde një grupi. Do futemi në shpi mirë e mirë. Komi, ka qënë në kohën tënde. Dile në penxere ti për në i gota, për jose, ju keni dhe një mija saturitare. Ta shi, Ervin, ti e di që unë jam nga qytetin Bukur i Beratit. Pa. Jam lindu dhe rritur në Mangalem. Qyteti i 1001 dritareve. Pa, nësa për tyre dile në gota? Kur? Kur kaloja unë rrugicat e Mangalemit, jo të gjitha, do më nëse qupa dhe Beratit janë shikëshu, do më dhe. Po, shumë së njërë përsti, fajt. Unë isha qëriria, tëre, do, dimi dritara dhe unë i përshëndesja, më përshëndesja dhe unë i përshëndesja me dorë. Ato në parbazit dhe dritareve me përshindok, me karafila, je ka pasur të ratit Beratit. Të kujtua jo kënga, do, si është e kënga? Ajo kjo ishte, do ligut. I dua lullet në dritare, se jam i rjemi do zemra. Por më shumë se ato lule, unë dua vajzën, lule që vimë brënda. Irma, po ti, në kontë në rrugë durësit, të qëllon e heqë dilën penxere, apo? Të shumë, unë kam pas shpinë braba palatit, dino, nuk disha do penxere. Ama, dasma jote, në atë ko, ka bërë namin, ke bërë një dasëm shumë të bukur, ka marrë pjesë shumë njërës. Ti nga ditë. Po da shi kam drëmu dhe o, e ke bërë në këtë obori shpis, ti e bërë dhe nusë shumë e bukur, e janë knashur, motra a jote, ponja kam dimua për pjesën e mezeve. Po, ponja përgatisë, e kam, ka qënë dasëm shpia, dasëm obori dhe ti duhet i përgatisë i veta të gjyrat, morë një guzhënjerë për në tuam dhe u përgatisë në gjitha mezeve aty dhe me njërës të shpis, ata ishi stafi që kam arriri guzhënjerë, dhe më thëmë, po flasë shpejt, dhe më thënë që të gjithë panoramën si ka qënë të dasmës, dhe ata që të dimonim për të, se s'kishte shumë, s'kishte, ishin pikërisht njërës dhe shpijs, dhe ka qënë ponja, që ka qënë është 2 vjetë poshme, dhe ponja ka për dasmë në një fakultim. Dollën këna që njërës, dhe njërës dhe posë hëngën mishë mire e mirë, s'kjo që ka të bëdasmë. Qiko, kam pasi një sëri shumë klezeqme me njëri nga ato muzikantët. Edhe harrojnë ka i herë muzikën që të tregojmë vërtetë, dhe harrojnë që dhe muzika është pjesë e dasmës. Pas tjetër. Në i pjatë aty kur hanë gjithë, nuk është nëmi, e këpëton. Dhe neve kishim harruar, duke me marrë me këtë tjertë, harruam orkesën. Orkesa ishte lartë në balkon, kishin harruar, jo, unë zorisha nuse. Po. Harruan pa i quar... Meze. Meze dhe orkesës, dhe unë grita i... Fizar me qisi, tha, sa kështë filluar, tha. Në falin, tha, unë poqojnë pak për shkrinë shpita e që këtë buktë. Sërri bukra, po sërri e përdeta. Dasma, dasma, ju ma kam pasë shumë lezet në shpi, sepse dhe shkonin fare fisi me njëri tjetë, si dëmosin në Tiron, gracia, no? Ta një, hajti gjesh njërës dhe ti bisë telefonit, po ka qënë shumë bukra, edhe pëse bëjë rëmuje ma dhe. Gjdo ko ka bukurin e vetë, mënyrës e si janë bërë, sot ke thjeshtësira dhe letësira tjera, atere ka qënë... Jeba, ta një, dasëm. Po për nipin, një nusë shqiptare ose një nusë nga Gjermania? Për dorin për thu, po jam kemi dorin të duhe më dorin. Dorin, si ke qefti vajzat? Shqiptare ose Gjermanes? Vajzat nuk kam në një preferim të caktuar. Po pëse Gjermanit janë të do të aksua, po qarë? Tani për Gjermanes,
të më drejtë nuk kam dhe aq, do më thëni... Jeni nga Ballkanët ose Brush Brush? Jeni Ballkanët. Ama halë e folë. Pa unë duhet i gjëjtë Dori, pra Dori, lejta flasë. Mund të them që preferoj më të përvajsa Ballkanën. Sa herë diskutohet kjo temë, unë jam shumë serioz dhe jam shumë falenderus ndaj vjerës time, sepse realisht lej kokën për të dhe jam me fatë sepse është një gjë që ti nuk e zje dhe të rastisë. Kështu që Myrva, të dua. Alen, edhe nusja e djalit kokën për të? Një njeri njihet më smirë ti kur ti bashkjeton me të. Exact. Në momentin që ti nuk je, do më thonë, se cili ka atë punën e vetë, shpinë e vetë, do më thonë... Po dhe ti kështë e kupton, pa tjetër. Atëhere duhet jetë respekti maksimal. Pa tjetër që është super maksimal. Me rakë, me Imani Matias ishte për gocat. Po bisedojme me gocat dhe ishin të treja beqare, dhe jam kurios, këto martosh për përpare nga netë kate. Benjadën. Benjadën. Janë një njëri me nuhatje. E dhja e që Benjadës gjysëm të rrugës, rrën taj. Në bravo, Irma. Gota, keni ndo një aran? Do më thonë, keni ndo dara shumë kanë, se bravo. Bjo, shumë e kanë kështë tonë, të gjithë kebi. Do më thonë, unë e kanë, unë i mjë kutë. Po shumë të kebi, Irma. Erdi Pamela nga atë, përfundoj me Gertën. Qa të kebi? Qa të kebi? Qa të kebi? Qa të kebi? Po i familja, po i shpirt, se ti më dhimë, se shmë i zemë. Po jo, Irma, me që një këtë, qa që të japësh gocave për jetën e tyre? Si, si, qëpar këshila? Të mendosht të japësh këshila këti brezit sot, qa të përbërë? Asë një së këshila, boni shtë doni, gota jetë ashtë e këshila. Oh, gota, hape një kraut. Gota, me 5-6 veta, ti ndryshoni, për ditë. Irma, ti bën shumë dasma, edhe besoj urimin që jep qift, është gjithmon një urim që jep qiftit, është lumë si ju që po martoni, apo obo-bo do i bën një zborë njëri tjetrit? Ja, ja, se fjalla zborë nuk hynë fare në një martes. E ka fjenë të këmartesa, martesa zborë, apo është lumë të rje madhe? Jo, më vini që shky zborë. Po si martu ti për vitë të ti. Zborë, jo, e. Êshtë një mix, mi disë lumë të rje se zborë. Faleminderit shumë Irma që gjetë sot kohën dhe erdhët tek Edil. Faleminderit Komi. Faleminderit Dori që ka ardhur nga Gjermania. Faleminderit shumë Eriona. Do vazhdoni të bëni hitë bashkë dhe Irma qelloi tek muzikantët e tu që i harrove për t'i çuar për të ngrënë. Tu nona plot me gjona ka sjell shumë asortimente për t'i shijuar. Shumë mirë, super. Dhe e keni tek disa qendra tregtare, e keni tek Top Tani, tek QTU-ja, e keni tek Tegu, se shpejt do hapet tek Ring Center dhe do shkoni në jug të bëni plazh se tani është hapur edhe koha, do ju mungojnë gatimet e nonës. Në në plot me gjonë, do hape dhe në Drymadhes. E ndje që ka ardhur fundi dhe kam dy avë që nuk jam të që shumë. Po, ka marrë vrejtje. Jo, nuk është e vrejtja, por realisht më kam munguar pa fund dhe do doja të falenderoja nga zemra që bën këtë emision kaq të vyrë, me kaq largëshmëri dhe kaq seriozitet që mua në dy javë që nuk isha më mungoj me shpirt. O, faleminderit. E bëjmë gjithë bashkë atë, no. Faleminderit shumë, e bëjmë gjithë bashkë, edhe artistët që vinë dhe zgjidhin për të ardhur. Patjetër. E përmendë që parte me kafe? Po, do. Kafe dhe llafe. Po, unë kam bërë këngën. Morali i këngës është hajde grua të mblidhemi të qajmë hallet e botës, se bota i qanë hallet tona. Kjo është Irma Libova. Ama gjitha këto bëhen duke pirë kafe. Pikërisht. Zemër bashkë të rrimë, një kafe të dy të pimë.
Benjada, ka marrë vesh se kuzhina është bërë vendi i preferuar së fundmi. Edhe ke kuptuar shumë mirë se janë produktet rimet më fantastike për shtëpinë. Si do kanë shumë produktet rimet? Po janë shumë të mira, se unë i përdor në kuzhinë për fruta, për perime. Kë, këto për shumë telefonin. Po, keni në Itali juve kështu? Si rimet nuk ka, semra. Las gajna dhe po pse janë të mira këto? Janë të mira se përdoren për gjithë ushqimin si kanë ngelur, ku marrën drekas, ku marrën darka, ato si kanë ngelur unë i mbledh dhe i fus në frigorifer. Dhe ngel patjetër shumë. Shumë janë shumë të mira. Kam dëgjuar lart të poshtë nga zonjat që edhe kjo letër aluminit është fantastike. Pse? Zemra, gjithë gratë shqiptare kanë nevojë për rimet e shtëpia e tyre. Po kjo është shumë e mirë për pjekje, për gatime, për pjekje, po si po, ku boni patate me furë. Po? Hape, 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 tërgoje, ja. A, pa, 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 pa. Në më shumë përkujdesje, më shumë cilësi. Remet, kompania më e mirë dhe lider në Shqipëri për prodhimin e gjithë artikujve për kuzhinën tuaj. Publicitet. Publicitet.